Skandali në këtë qeveri kam rritë deri në atë pikë. Sa me pronën publike është ndërtu hoteli në zonën e mbrojtur. Me parat publike është keq përdor drejt për drejt një proces që është quajtur administrativ dhe pastaj ka dalë tërësisht privat. Ndërsa sot, në vend një shtëpi troje se kemi këtë hotel.